Gjykata e posaçme la në burg pa afat, ish drejtorin e policisë së Lezhës, Henri Gert Mitri, i vënë në hetim nga SPAK nga operacioni revanshi në maj të këtij viti. Mitri u vë dorëzuar në policinë e kryeqytetit mbrëmjen e 11 shtatorit, pas 4 muajsh ishte vënë në kërkim. Gjatë seancës ai refuzoi të flasë para togave të zeza, ndërsa avokati i tij kërkoi kohë të njihet me aktet e fashikut hetimor, që më pas ta apeloi në shkallën e dytë të gjykatës së posaçme. Ish-zyrtari i policisë doli në përgjime të Sky ECC, pasi dyshohet se dekonspiroi informacionet e Guardia di Finanzas italiane për kontrollet nga ajri. Ai ishte i pari që kishte në duar informacionet që vinin nga agjencitë lizbatuese italiane, ndaj SPAK po e heton pasi ka dyshimet që të gjitha këto të dhëna u avinte në dispozicion trafikantëve që më pas këta të fundit të merrnin masa e të largoheshin. Po ashtu ai dyshohet se ka lejuar edhe një kazino të jashtëligjshme të biznesmenit Pëllum Gjoka, tashmë i arrestuar nga operacioni Metamorfoza. Henri Gert Mitri akuzohet për korrupsion pasiv, shpërdorim detyre, kultivim të bimve narkotike, organizim të veprimtarisë së lojrave të fatit në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Operacioni revanshi goditi 7 grupe kriminale, ku u firmosën 50 fletareste. SPAK blokoi pasurim aramense në vlerën e 4.5 milion eurove.